Faleminderit. Nuk po them që kjo seancë është thirrë në formë të panevojshme, por po them që kjo seancë për një moment është e turpshme, sepse këtu po kërkohet prej deputetëve të Kuvendit të Kosovës të japin pra mendimin a duhet të zëvendësohen orët apo nuk duhet të zëvendësohen orët. Pra, të mbahet kjo ana e ministrit apo të mbahet ana e zbashkut. Ministër, çfarë përgjigje po doni? Sigurisht që duhet të zëvendësohen orët. Por kjo seancë e thirrë nga nisma për zëvendësimin e orëve të pambajtura, sigurisht që ka arsye objektive. Unë e thasha më parë, është e tërshme në një seancë të thirrët nga një subjekt politik që udhëheq arsimin në Kosovë dhe e cila tërpësisht gjithandej në ministri, në për komuna, pa përjashtim, ku udhëheq, nepotizmin dhe klientelin e ka tërshquar, te e tërshquar. Zaten si subjekt politik me cilin njëhet si sekret publik më, është punësimi klientel dhe i vetëm nisma për krejt pani. Ministri arsimit duhet dalë në këtë kuvend dhe të na thot një gjë të mbarë që ka bërë posë punësim me klienteli. Po ashtu, ky ministr duhet t'ja për përgjësi për, dhe më thonë, këto ekskurzione që pëjshuajon për punëtorët të cilët i ka dërguar njën në Budva, pastaj në Shqipëri, e me cilën, pra në fond, kër është paguar 4 fishë më shtrejtë. Dhe për një mend, do më thonë, këtu duhet aktivizohet edhe prokuroria. Në anën tjetër, kjo seancë është thirrë për tallur edhe me fëmijët tonë. Hiq më lartë se dje, djali e më pyeti baba me shkuën në shkollë, kur e vjen, do më thonë, për javën e kaluar, më fal. Do më thonë, ishte më pyetja se dinte aja me shkuën në shkollë ajo, në djalin e kam në klasën tash të 5. Dhe unë nuk dija si ti thoja me shkuën në shkollë apo mos me shkuën në shkollë. Do më thonë, problemi tash po e shtoj si problem individual, po këto e kanë krejt prindrit. E njëjtë është për vajzën, vetë se është klasë pore, nuk di do më me bukë si pyetje. Tash trohet pyetja, a duhet zëvendësohet orët e humbura? Sigurisht se po, pse na vini thirr këtu? Ti përgjigjem kësaj, po nuk ka nevojë për përgjigje. E vërteta që ndron krejt ndryshe. Zbashku që e bëri skllot kryeministrin Ramush Haradinaj dhe krejt qeverinë, e si varëse drejt për drejt e thaci dhe PDK-s fatkesisht, mba një anë që thot që orët e humbura nuk duhet t'i zavëndsej. Aq pafytyrësisht madje. Pos kërkesave për rritje pagash, defilimeve me panin gjatë fushatës elektorale, zbashku duhet nga të regoj edhe për shka egziston. Të nga thot se a ka mbrojtër të drejtën e punëtorve të arsimit në dënjëherë, apo të vetë me në gjithë që e ka bërë, ka qenë sfilada me panin dhe kërkimi i rritjes e pagave. Edhe si levizë e ndonë se pra nuk kemi qenë kundë rritjes e pagave, mos keq kuptohemi. Mirë po, ka dhjetra e qindra raste në Kosovë, ku janë shkelur të drejtat e punëtorve në arsim, dhe nuk ka asnjë konferencë të zbashkut e cila ka dalë edhe na i ka thonë tre qato. Grevat nuk bën vetëm për shkak të rritjes e pagave, thash, por edhe do kur i shkiden të drejtat. Dhe fatkesisht, zbashku, pra nuk i përfaqësojnë mësim dhënësit, madje mësim dhënësit unë besoj që ndihen të fyer me përfaqësimin, domthonë cilën ja bën zbashku. Edhe pse normalisht antarësia e kësaj organizate, pra kësaj më falni sindikate, normalisht që janë mësim dhënësit, mirë po ata falë pra juve si qeveri dhe falë zbashkut po krijohet një ndarje shumë e thellë mes mësimdhënësve, prindërve dhe kësaj lloj me një faforme po krijoni atë që quajmë ne absurditet. Zbashku krejt aktivitetet që i organizon janë ca ndeja edhe organizime festive të festave të ndryshme. Unë nuk kam parë që ka bërë diçka tjetër zbashku. Prandaj Ministria e Arsimit dhe Zbashku sot fatkesisht po guzojnë tallën në fëmijët tonë dhe duelin e ringut e kanë zgjedhur këtu heshtërisht, do të thonë krejt në heshtje. Kryetari i kuvendit më herët tha
Pra Kadri Veseli që në fond nuk do të mbetë asnjë deputet, ju e keni ditë që nuk do të mbetë asnjë deputet. Madje madje ju e keni ditë që në fond nuk do të do të votohet asaj rezolutë. Sheni ku oponi, sheni ulset ku i keni, as deputetët aty nuk i keni, shumë pak për jush. Prandaj ju vetë në fond keni me kriju një rast konfuziteti ku njëri për jush do të del tash do të thotë un jam heroi, sepse orët e humbura, po i thamësën kjo parti politike. Në fakt, ne e dim gjithë që prej drejtorve të shkollave, nuk po flasë, të më thonë, ko për jashtime, të gjithë pra janë të partijshëm në krejtë Republikën e Kosovës. Dhe kjo është të tërshme. Krejtë janë të partijshëm. Mos flasë për mësimdhënësit, ne për jashtime, gjithmonë. Krejtë mësimdhënësit e Republikës Kosovës, të cilët kanë hymë punë, janë mësu kesh prej thaqit atëherë. Edhe mësanena kanë vazhdu dhe subjekte tjera politike. Prandaj, krejt që ka kun po sot këtu, ka qenë me një fafor, me një lëj matje qëtot elektorale në këtë sal, edhe pse, dhe më thonë, pytja edhe njerë për e përsëris, a duhet mi zavendësu orët, apo nuk duhet, edhe pse orët e humbra, pra normalisht që nuk zavendësohet me efektin e njëtë, mendoj që është pyetja ma e patetik e mundshme që mund t'i bëhet, dhe më thonë, një njeriu normal edhe një deputeti të Republikës Kosovës.